Atëherë po flas shqip. E shikoni këtu. Këtu shikoni një numër. 4520. Data 11.07.1995. Në rregull. Kjo është matrikula e Tribunale Dio Onnipotente, Patriota Europeo e Nureberga numero 2. Matrikula Dio Onnipotente, Fabrika Militare e Dios, e Zotit të Madhërishëm. E? Kjo është imja. Këtu është person juridik. Jam unë. Luan Faslli Amiti. I shikoni gjërat apo jo? I shikoni gjërat apo jo? Këtu, ku vajti kjo dreqi? Këtu, jemi përsëri në Shqipëri. Këtu është korte penale, domethënë, këtu unë jam president, jam kryetar i 600, 600 akulo albaneze. 200 gjykatësi e 400 prokurorësh që ne të shkërdhenim ato nënat, se din ata që janë aty në Shqipëri, i çafterosnim në ajër. Po unë kam dy thika, brinjë më brinjë, nga dy brinjët e mia, të pabesa. E? Të pabesa. Gjonaj këtu, gjin, ai, Qazim Gjonaj nuk është i shoqatës time. Po shiko ça shkruan, KLD-ja shkel kushtetutën. KLD-ja e kush ishte? E këtij bythqirit të Elbasanit, Rexhep Mejdanit. Ky është Rexhep Mejdani. Është një shkërdhat muti, një bir buçe që e ka lindur buç këtë, që është qirë me djallin. Ja ku është Rexhep Mejdani, e kam firmosur unë. Ruhuni nga firma ime. Në rregull, u morëm vesh deri këtu. E mbyllim këtu.